Mendoj më mirë se kemi ardhur në këtë mbrëmje të ditës së martë, 23 janar 2024. Ajo që pritej, ajo që lanë ankth qindra dhe mijëra, miliona njerëz, në mendimin se ai njeri nuk do t'i përgjigjë s'pak ndodhi. Sot, gjigandi u nis drejt spakut dhe doli nga shtëpia. Liqe Gjepri. E kështu nisi rrugën drejt spak, para ma si trim. Ashtu si që ka hije një burri shteti pa ju dridhur qerpiku. Bravo, doktor. Imagino, po, sepse vjen dyshim tia. Po jo, jo, po që është momenti për... Ajo që më bëri përshtypje Gjefri, që dilni ca nga këta analiste, avokatër, avokoqet të më mirë. Ne, sa, ju s'do paraqitet. Ju s'do paraqitet, jo. Po qarë. Po do e vetë me makinë policie, me asnjë lloj automjeti. E muzi boz atje me makinën e vetë. Çfarë makinë të vogla? E brava. Makina të vogla nga ato. Edhe këtë ashtu me fjalë se nga kjo emocionova Gjefri dhe nuk pata ko. Nuk pata ko. Mos më lë njëri të futem të spaku, po edhe kërkova informacione nga burimet e ato që kam unë, burimet e mija. Sigurta që i këti. Si shkoi procesi i komunikimit të atyre, që e kanë marë, e kanë pyetur ata, doktorin e kanë bërën. Qa kanë pyetur? Ata. Do informacionet, po, se ty do vend t'i thonat. Pse ka vajtë kështu kjo sa... Për ishte brenda kush ishte. Pse ishte ti brenda? Për kush ishte gjërë. Ama jo. A qarë? E? Ama gonit i isha atje. S'dini ku t'futesh një prokurorët? Shpërndan të termo. Qa thua? Masë për tuaj për dumanin. Ha. Kështë që raport duman. Qa thua? Zmi sot që jam pa që. Apo jo. Qa i vje që ka? Ishtë vajtër kjo pasaj, kraja që është kjo. E që e kjo, pa kod e që e kjo. E po si shkoj si pjeti e më qafsh. Po ta u bërë një grush, po dhëtë. Tërmet, po të them. Tërmet, tërmet. Terror. Terror psikologi. Je Berisha ti? Po. Ja dhe prokurorin për balku e. Urdhër një zëti prokuror. Më keni thirë këtu, ku shëtë ti mërë fytyr lëresk, ti mërë fytyr sapun, mërë fytyr mërë, o kriminen, o imposhtur, o ty të Vetëm emrin. Urdhër fërë. Emrin, emrin. Sali. Ditlinja. Nuk ka rëtësi. Emrin babës. Ta fërë të shpullë të njëre, pis, televiz, të ko pa që kulis. Se, kështu ka qënë procesi. O qërës. Me që si rrahu më bërë. Po qarë të irina dhe. Njërë fete, ata gëk me goj. Doktorja gjigant. Doktor. E imaginova dhe ke parë që sikur më mbërtheu. Edhe i tha këto kur doli, e? Qa të mundi? Më shtoni lafe nga vete dhe të kjo. Si nga vete jam të. Po ja imaginova se unë jam artist. Unë atë kam imaginatë. E nga tregoti, që ka thënë. Folti. I pyeta, cili nga ju ka bashkëpunuar me Mek Gonigalin dhe vëpëtarin e ti kriminale si grupi strukturuar me Edi Ramen. Unë gjeta aty një atmosferë mortore, mortore. Shifin të utuar njëri tjetrin dhe nuk dinin që të përgjigjen. Akuza që i bëhet Sali Berisht se e konvertoj, e ndryshoj destinacionin për të pasuruar e marrë bëmaltezit, është identike si të thush. Sali Berisha bleu Edi Ramen për të pasuruar dhëndrin e tij. Po kur përmenda Edi Ramen, vetëm sa nuk u futem në tovolinë. Kur përmenda eksponentin kryesor të krimit të organizuar, Tauland Balla, ftyrat u prishën komplet. U prishën. Që në pyetën e parë mu? E, do më falesht tani, Gjefri, se këtë duat ma... Me ilumino pak, se ti jere. Ore, shkoj këj për ta pyetur ata, po shkoj këj të pyetur e spakun? Kushtë ta pyetur? Ata, këtë. Po jo. Ky më vajtë... Këtë i këtë ata i që, si në zënës ngellës në klasë.
U prishën që pyetin e parë. Ça thua? Ka shpejt? Nuk kam parë edhe unë, nuk jam vita kur. Se me pyetjen e 4-5 hajde de. Mirë, po pa me të parë. Me të parën u prish. Do të jem prokuror të ri. Jam ta të jo të sprovuar. E po i bëri po të arsat. Ç'të them vetëm të ishe u. Të vinde keq të ishe. Ka shtet o valla, ka shtet. O, nuk, që po e të mali me gjilë para, o, shokëni. Ka një baba kërë që të bënë qeshë, dhe zeshë më ato bënë atërtë. Lërë nga njerë jo, lërë. A, do bëhet këj vënda posë. Edhe me bukar është, ata kanë marë urdët mos flasin. Ta të spakut. Da, që të duasht i ata në trenin e tyre. Tani do brinë atë teorinë tënde, Jeffrey, kur ta thrasin për dy të lënë 8 orë brita të njësat pjusi. Në fundat të i thonë, sa është ora, kaq, maruam. Maruam. Ua, e të me është, e? Po të tjera pjuti e nuk, në i pjuti do i kënë bërë ata, që a thua mundi? Po kjo ka qënë e vetë atje. Po ti, që, nga ti, burime dhe tje. Kjo thotë, ka dalë si hutuar, thotë, dhe i ka thënë avokatit, i ke memorizuar ti pjutjet. Se kjo ka patur sa dilë të pastru, se atje, që dhe ti? I ka thënë avokat, memorizo pjutjet. E, i ka thënë, ja shikoje. Pjutje tjetër, se qëfar pune ka bërë Abi Maltezi? A mund të imaginosht i pjutjet tila? Pjutje tjetër. Gjendë sa i kujto pak se ishin aq me djokre sa s'mund të memorizoheshin. Pyetjet ishin jashtë procedurës. Ardhja e zotit Berisha sot këtu ka rrëzuar dhe masat e sigurimit të marra mbi pretekstin e mos paraqitjes në prokurori, ka rënë komplet. Masa e sigurimit dhe të gjitha. Në prokurori nuk kisha si pyetje që t'i referoj një provë. As të vjetë, as të re. Ua, qaj ka bërë. Amse, ishte dhe një atje që kalonte dhe bërtiste Shqipëri për Gjermaninë 2024. Përndeshje, në përndeshje. Në kishë gjetur biletë, bravo. Qa thua? Për disa u kam vetur biletë. Sa ka shkuar më të? Di unë sa, për është trend, do me thënë, pa ju e kishë sigurua bërtiste. Bërtiste, duan biletë. Si ka biletari komtarit, Dumani, jo. Jo, Dumani, jo, re. Dumani është kërë prokurori Spaku, të. Për pëse thërizet? Qa thua ti ma? Qarë thosht da? Po kjo ka... A i thot roft Amerika, o Jeffrey? Roft Amerika, roft atë këndu mani. Amerika si urësesh në botër. Në Evropian. Në Evropian sësh, do Amerika. Mos kanë gatruar se desësh dhe stadiumi aty. Vë në posti. Aty është në gjitur e 313, në? Ja, ajo rrëmë, ja. Në në gjitë, pështë... Ua, si do shkoj kjo, Jeffrey, si do shkoj kjo? Ka shanse që të dënojnë ta të spakut? Me frikesh? Ha? Frikesh? Sa mund dënojnë? Kanë bërë dosjen? E po, të gjithë kjënë këshu futur brënda amalgame, përzirje, kriminale, kanë bashkëpunuar me Goni Galin edhe me Edi Rama, në? Do të këtë dënë para Edi Rama këtyre, Jeffrey. Ku s'ka dhe në ju, të thash vetëm në të dysë për në ju. Sa, po të tuaj orti, klasim dhe në një. Ja, të takoj. Po në le thato, burde. Po mirë, pjesë. Po qa po mirë, po ty, dhe të pjesë. A i kanë gopur ata prokurorët e spakum në para dhe ne rrimë këshu lejnë gam gam. Ta i bërde në i thë në i thejlë të... E di. Qa po më di? Të pak në tani mos kërkoni, thot kjo, sa i ka punë të keqë për vete. Qarë, thua ti. Qa flet o qa flet je? Diti pjesë fëllu babës, ma. Êshtë Edi Rama i është, o ku? Me ke nga tronë. Edi Rama, Sali Berisha, këta tjerë që nuk i prek njeri. Këta që vene vinë, si porta për brek, këta do vene të vinë, atë mua betë të bëjnë. Po këta nuk preken, s'ka malë. Jo Amerika, po qa tjetë, nuk ka. Bravo i qoftë. Ore, të tërgojmë dhe integritetë në fundë fundit. Po, normal. Se do Amerika, do ndjekim të penalishtë atë. I dhe tajteti thotë, po këta ka shqitur e ka blerë Shqipërinë. Po Shqipëria prandaj është, për të shqitur e për të blerë. Imi në konëmi në tregu, dhe ka. A që do një shtetet? Ka një pasdojnë, meri dhe, qa? Kini dhe gjuar një shtetet kjo në betë. Kanë zënë, jo bregdeti, kanë zënë, prona, kanë zënë. Po janë me të zëtë, marë Allah. Që zëvajtet? Po, ki du t'i edhe më zëtë. E janë pëllalli kjo, mos në meri me lafe. Po pëllaf a zëmë. Bra. Qa thua, mundi? Ku ti thua ti? Dhe, gjonë se ti e drejtora.
Çfarë tha? Le si qen thot. Mua po e mundi. Po levëm ne të jezëm përpara i karvanit, ja. Po ti publicitet aty mos ta tregoni. Ja ti ke këtu. Kimë ne në një gjë. Klinën Elbar. Tet nga më të mira. Vudiaja. O mbled edhe. Këtë të shikoj punën tënde, ul kokën as para ti. Ikoj, më di fundi publicitet aty. A be. Ka kala që mos ta marrësh Ali Berisha. Sma merë të mandja, dhe unë e kësha dhe në dysh këtë sot. Ndeshën? Po Berishën o Berishën. Dysh? Po se ishte njësh që Berisha paracitet, X as paracitet as shkon, dhe dysh ishte që paracitet. Unë e vura dysh, edhe i vura 100.000 lek, ishte koeficienti 5.9. Se humba? Po humba, pra, se unë e qova në sekundë e fundit me fjallë e vura... Vajtë të ambronjë. Ai vajtë ju paracit, pra. Unë e kisha mos paracitej. Edhe kisha kapur dhe kisha... Nesë. Qa më bërë doktor? Qa të ati ma? Por e është kjo ora tërë, se të martës. Mos të erdi... Iku kjo mua beti, këti. Këtë të flisim për Megoni Gali. Qa ka Megoni Gali, ma? E qa... Për 6 orë, Spak mori në pyetje ish agentin shqiptar të inteligencës Agron Neza, emrit të cilit përmendet në dosjen McGonigal. Ai dyshohet se i ka dhënë ish zyrtarit të lartë të FBI-s, Charles McGonigal, një shumë prej 225.000 dollarësh. Pas dëshmisë për prokurorinë antikorrupsion, Neza ka refuzuar të flasë për mediat. Më 24 janar të vitit të shkuar, deputeti Gazmend Bardhi depozitoi në SPAK kallëzimin për nisjet e hetimeve ndaj kryeministrit Edi Rama. Bardhi ngriti pretendime se Rama i kaloi parat tek McGonigal përmes Agronezës me synim goditjen e opozitës. Unë kam qenë me goni në... Zhinjë. Rama të një kime nuk i preket nga këma bërës kalirë. 223.000 dolarë. Po përse të preket 223.000 dolarë? Kutë e për kafe? Me kemi pare gjepi 223.000 dolarë. Qa bërë? Qasim në milione pas kam bërë nami në thonë. O Gjefri kanë manipuluar me këtë që non gratën, se këtu është gjithë loja për doktorin. Se, me sa kuptova unë, edhe kjo është nxjerrës non grata doktorit, i kanë vajtë doktorit ta i kanë thënë, do hedhësh noj para se do erash non grata. Jo, tha. Edhe, kanë të dhërash non grata, e non grata se kanë dryrë ata, se kanë blerë shumë në Departament e Amerikanë të shtetit. Që dhe ti Amerika nuk shitet dhe bljet. Jo shitet dhe bljet, por shitet me... Me qmime që sharak? Qa flere? Ishte Milaimi. Zeka? Evo, 118 faqe raport kanë bërë, se është... Se janë informacionet klasifikuara, nuk fletë në shumë, pa ma, e disi e kanë qërë burdosje me Amerikanët. Milaimi? Në dy gjojë. Bravo. Pajki Meri, po ashtu ka përdorur një top modele ruse, e cila ka ardhur në Shqipëri, dhe është paraqitur si agjente e lartë e CIA-s amerikane. Udro. Dhe besoj që Spaku do ta hetoj këtë temër se me këndë është takuar në Shqipëri, cilat kanë qenë ofertat e kësaj interesi kishte, e cila është ruse, përpos interesit, do të thonë seksual, ka pas edhe interes të parave. Pse ka pas ajo top modeli a interes seksuala? Gjende do të në Rusia jo këtu e... Se në Rusia jo mund të vinte në fejkof, por... Ne si jepnim lek, sigurisht. Po ti jepim, ti lë 5.000 lek bilardo, mos jepja saj 5.000 lek. A, në një të vogërë, sa për të... Këtë gjende ajo më mirë se këtu, më... O, Gjepri, po, që kërkone ajo? A, gjende ajo të vinte për seks Shqipëria? Ku do t'i fusë e lekët? Qa t'ua mundi? E kishtë e seksi 1 milion euro e lartë tëtë? Sa ma? 1 milion euro e lartë, qa t'ua mundi? Ku këtë juar të prala, vë? Ti 1 milion i e pasaj që të qandrutë, më. S'po i dhe nga zaj. Po, ka i shumë ku i bërë? Sile këtu, sile dhe e hajo. Kë? Të modelen, po shë agjenta e Gjefri? Ja të manipuloj... Se le të flasur, nuk le të... Unë ja zë gojnë edhe... Edhe të thëmë pasaj ushtrove e dhunë, Gjef. Jam dy dhe gojnë, do thënë. Ore tani,
ky spaku ça do bëj në këtë rast? Do kë. Spak e pundash. Do vi kjo top modelja prapo. Do të thresim. Po pse u quajnë top modele di frik? Po se ka topa, kush e di. Ose laptop. Laptop. Jo, jo, top, top modele. Aha. Toples, që i thonë, doli toples. A, që doli toples. Top. Duke të... Ka ardhë bërë. A, i do kominoshe, i kam për shumë vidë. Kur ka ikur, ajo ka ikur si grua shtatë zanë. A, da shtatë zanë, përse. Qa para, e. Bravo, ju qofë do. Do më nëshe, sigur që spakur është në duart e Amerikanëve, ja? Si po më s'kua pitë. Në shruar tratoliku, kemë... Që të da kordo, po shikon që më bëhetë. Po ja, shruar tratoliku. Ka dalë jashtë loje, fare spaku. Vajti Berisha o tërmë, do më lidhen ata, po? Kur të këthet, hajmë lere, që thot këtë? Të letë kalëzo zote e bardhe, kush do qofë 100 kalëzime penale dhe të baj, spaku për fatin e mirë të Shqipëris, për fatin e mirë të Shqipëris, ashtë 100% në dorë të Amerikanëve dhe të Evropianëve. Do të bëjë dhe një pytje të fundit. Se po të ishte spaku në dorën e Shqiptarëve, do bëjë hataja atje. Se ata me parat Amerikanëve këta? I marri rrugët në Amerika? Po çfarë e milion? Po s'do di fare çaj ka. Ama i paguan Amerika, ej, po Jeffrey. Do t'japësh drejtë më tani se po mos ma kthem të qeshur këtë me ironi. Jemi ku thret çameti o Jeffrey. E kupton se ti çfarë më thoshe mua është bërë muti mullar tani më ma merr me të qeshur mua betë. Po ju mos e marr me të qeshur, po është i bëj muti tu. Është bërë mullar, do të. Ne s'prishim do një mullar kashë dhe përshim mullar. Dakor, dakor, fjallë, po, e tha që... Se këtu në të mes diskutoj e në lafe nga të ndryshme, po qeveria është në halë, kështë e thanë. Ashtë edhe Rama ka probleme. Shni që më bukur se po e zim punët, qarë thua, ma mila im? Shiko, që qeveria aktuale është në një pozicion shumë të rënd nga në raport me spakun, të pakten për mu nuk ka asë një dilemë. Që opozita po e bastardon totalisht luftën kundër spakut e që po i kthehet në bumerang opozites e që po e humb totalisht seriozitetin, po e humb rrugën në varr, po e humb kauzën se opozita në Shqipëri s'ka kur par kauzë, veç me bo gam. Mas miri Partia Socialiste e nuhat rrezikun që e pret nga spaku. Pse ka... Ka nuhatje rilindja që... Ka nuhatje atë dhe Gjefri? Zega, o mila imbo, kërës nuhasë unë me të këtë undë, ka pa undë fare, donë, letë. Ska për, nuk... Po tani, që do të abit të papritur këtë pyetjen. Bëj si kurse ke mëndjen. Ka frike dirama nga spaku? Ta bëra. Frike dirama? Po. Absolutisht. Fare? Po jo vetëm unë. Po mbar opinioni ka këtë... Këtë opinion, si që ke ti. Po s'bëhet fjallë fare se ti... Kemi kam dështim të gjerë në raport... Në shikoj të gjerë... E njefe, ti e teston, se në fund fundit do të prevaloj edhe interesi i publik për para ti personal. Normal. E qëfar bëra unë? Ti... Ke dërguar Sonin? I send Sonin... Please, Sonin... Dërgoa Sonin. Dhe pyeti. Dhe jo e popullin të në të dashur, të arsimuar. Në një me. Urdra. I ke nga 50 vjeç e lartë. Spak, kam bjellë frikë në politikën shqiptare. Edi Rama, duhet këtë frikë apo jo? Aje, do të rrasi që i banal që së dhe tërpë. Aje, merito, ku jenë të zezat mi a thonë? Kush ka shkelë ligjin, duhet këtë frikë. Duhet këtë frikë. Si që dhe të arru në perceptimi i mashtë që administrata është korruptuar. E kupta. Po kjo vjen nga babai, apo edhe fëmijë? Ashtë presidenti 30 vjetëve. Rama, duhet këtë frikë për shumë në gjykimin tuaj si qytetar? Qo se i ka bërë diçka, duhet këtë frikë. Çdo njeri duhet këtë frikë. Jo. Spak, ka bërë dinën si do mos në përshtetin Amerikanë, e? Jo, jo, jo. Po pëse s'ka frikë, Rama, se ti po thua shumë herë jo? O njëshi Shqipëri. Êshtë njëshi, e? Po, për menimin ti. Po dyshi? Nuk ka tjetër vëzitirës. Do të thonë, në politikë nuk shpëtohet kolega, nuk shpëtohet kolega, do të thonë. Po kjo pëse s'ka bërë asgjë? Kjo pëse s'ka bërë gjë, dhe është i pasër dhe do majtë me një histori pasaj. Kjo bërë shumë për Shqipërinë, një kjallë, bërë shumë për vëndinë. A duhet këtë frikë Rama nga spaku? Gjimnazistë. Shqipërishë dhe të esë. Në është në pushim të ma. Ja ka thotë Fatorino? Do të ka frikë se... Si që keme të? Qa frikë ka e di Rama, ti si bjë nërmën se eksistën kush?
Mos ta ne mos. Si ta i trup, s'ka si të këtë frik. Ne që si të vogël, por ali, a e qam. Kretë kanë frik. Kretë fa shpako nuk e gjojnë as demokratë. Edi është njësh? Oke, edi është njësh. Shpako nuk e gjojnë as socialistë, as demokratë. Po du të ketë gjithë se cili frik, jo edi Roma, për gjithë se cili du të ketë frik nga shpako. Nëse janë të korruptum, gjithë se cili du të jopi logaria të tëri. Gjithë se cili du të jopi logaria. Pse mos me thonë logaria? Berisha ngiri në balkon për shumë. Berisha? Edhe ai du të hype në balkon. Edhe Rama? Edhe Rama, për Rama pse? Kusha më një njështë? Po ju mos do të thjesht se gjithë të korruptum janë. Ai të bësh balkon për Rama, se ka pa balkon shpi. 120 deputet komplet du të shkojnë para shpakut. Ky popull po vun, sa do vuj, 30 vjet i vujtëm na, sa duhet vujmë na? Ti thua ti çojmë gjithë balkon këta? Po zotri, jo në balkon të veni atje. Mund si ishme i anje ati mdeti, kret. Sot, mas 30 vjetit vujmë për bukën e gojt, vujmë për ujt, vujmë për drita. Ku jemi në? Kështu shkohet në Europë? Nuk shkohet shumë në Europë. Rama, duhet këtë frikë si e komentone? Shiko, jo Rama, po dhe ata deputetët që bëjnë gam në për televizionet duhet të kenë frikë. Frikën duhet të kenë, po ata mbajnë njëri tjetrin, sepse Shqipëria vuan për një parti të majtë. Parti të majtë në Shqipëri nuk ke, sepse po të jetë parti e majtë nuk mbështetet e oligarkët. Oligarkët majtë dëgjatët, sepse janë shtresë e pasur. Në Shqipëria koma, PD, PS, janë bashkë, ditën zire, natën flënë bashkë, bëjnë gam dhe s'ndajnë asgjë. Po edhe Rama me këta flënë? Bashkë me ta. Rama do krevatë madhë? Rama do krevatë madhë, që është qikë me i gjatë, dhe unë që ditem si një buri gjatë, futë ca brofka dhe ca gënjeshtra, kura i s'ka ku të fshijet, sepse është i gjatë dhe dalon mbi të tjerët. Duhet porositim balkone? Balkone? Duhet porosit balkone, ku gjenë balkone, dhe në gjithë ta, se është dojen arrest shpjak? Balkone, shakistikisht, o goni. O pëse qa? Balkone do me tënë atje brenda. Asë këta se uptonë. Adnan, mi këparim të është e mua, se kaloj njëra atje, tha, ua, si ka balkonet kjo. Këtër balkone. A, nuk është njësë? Po jo, ma to janë anekse që. Anekse? Si që në anekse? Ose a fut kotë. Nëse, balkon, po... Zdi në qarë konotacione. Mas ma thuj me konotacion, do të ma thua është pastër dhe hapur. Fërë, atë këmë thënë do ilaq. Ilaq o ilaq. Po. He? Lemo këtër. Ilaq aty, me pim nga i qik lina, mundi i fut një publicitet, se edhe të duam, zbëjmë do të gjëve. Jo, jo. Por edhe ti, por dhe unë, por dhe të duam, zbëjmë do të punë. Po, a omblet të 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 bëjmë, muti me vezë. Omblet dim të bëjmë në mundin, tjetër gjë bëjë ti. Të bëjmë të tjetër të papandeu? Po bëjmë... Baj kohë nga shumë, si kur të shikon. Qa është rruga për ty? Ta bëra pjëtjen. Rruga. Rruga, qa është rruga për ty? Pjesë në të cilën ecin njerës, makina... Vazhdo me budalli që diocira se i Amerikan ti dhe dish do gjëtë. Je budalla. Qar është po? Je budalla. Po rrugo. Si rrugo? Nga vetë fjalla rrugë do të thotë që... Betë... Jete. E rruga është një destinacion nga A në B. Jo, është më shumë. Dhe jo Konfucin shqiptar. Jo budalla se së të mbajtë akot. Një rrugë është jo vetëm një zhvendosje logjistike nga A në B, po është edhe në vajtje në spital, po është edhe në vajtje në universitet, po është edhe në vajtje në treg. Ndaj për gjitha këto arsye jam vërtet krenar për punën që kemi bërë, pamërsisht se mbaroi fushata dhe mbaruan ato kamerat dhe debatet, sepse besoj në finale fjalët i Merera, puna do mbetet. Dhe puna do flasim më shumë se çdo fjalim tjetër për atë që ka bërë kjo administratë dhe për mënyrën se si mund ta çojmë Tiranën përpara vetëm me punë, me mëngë përveshura dhe duke inkurajuar njëri tjetrin që të ecin përpara, duke vënë stërkëmsh dhe duke gjetur çime ke syri tjetër ku trau bën mutë kë syri. Kë trau bën mutë syri. Këtë se kuptoj unë. Trau bën mutë syri. Është kënga mbi qer pikë të syrit tënd, po jo për të bërë. Ha? Trau. Si është rrugë për spital, ha? E rrugë për spital.
Po së përdaj të pyeta unë, që a di për rrugën ti? Ti e di rrugën në ocion kështu, fizik, ndërtojt rruga dhe rruga. Shko në spital, o Gjefri, shko në fabrik, shko në shkollë. E, sa të mira ka rruga, Gjefri, që si di ti? Pa, jo, rruga me kaldrem të bëndem, këtëm. E, po, jo, shësi. Pande duhet asfaltuar. Tirana s'ka kaldrem. A, po, mirë. Ti vëtë e nga tronë me korqën ti, apo me gjirokastrën. Mirë. Ja, ja. Dhe unë që kam qenë një nga njërzit që kam bështetur prishin e godinës e teatrit. Se qenë ti për prishin? Po, po. Po se dhije të vërtetën nërë që nuk e thosha dot. Pse prish teatrit? Dhe i le ata që bërtisin atë e mblidheshin në zhdona? Po se a thosha dot të vërtetën nërë. Po thosha mua, ja u thosha unë. Po si të thosha ty? Unë në thash anglisht, i të zdi anglisht, arre këte. Teatri s'ka pas temele fare. Ti kish kap kërë kjo të remeti 2.000 metësa? Zhe bërë në amje, të reguaj zjo. Në pas kanë jetë në borsh, artistët. Po, po, kushta di. Të dashur artist? Le, le, mos o thuaj, lere. Le të rinë aty. Ja, u a thot kjo, dë gjojët. Fakti që nuk gjetëm themele, do thot që ai teatri ishte vërtet pik reziku. Dhe fakti që për 3 vite, asë trupe huaj nuk guxonte të vinte këtu. Dhe asë shfaqje nuk mbajt. Në fakt për gjithë jetën e vet asi trupe huaj, po në 3 vitet e fundit asë nuk guxoi të bëjë një shfaqje, do thot që kemi marrë vendimin e duhur. I lumt. Qa thua mundi? E mo? Qa thot kje pa? Qar tha mundi? Po kjo do shkoj në spak, thot. Qa ke këto, qa ke me këto timor? Ti do t'a bësh lisë në spakut. Ria, ria. Ti. E kem lisë këto. I që? Edhe mundi. E? Mundi na? Jo mundi na jo. Këto e kene lisë. Ujore. Që punk? Ka shpektuar jetën e artistëve. Po, po, po. Jo, mundi. A ishë hero. Ti diskuto ke është hero. Ka shpëtuar... Po mirë më pa themele dhe bëni të ashu... Pse më sashu këtë apropozojmë deri kombit? O, kësë ka marrë një shtrimadhe. Këj që foli Konfuci. Mori, nuk ja dha i lirë. Ha? Të kjo mund bëhet deri kombit, ose këj? Këj se këj tjep të lëkullë e hatit në dorë, Gjefri. Ka të se mjën tjep në sahatit. Se do dalë jeshmi në ripi panonave, ha? Se këtë tjeta. Kullë e sahatit, ha? E kam bleru, në? Kam 7 sopu në shpi. Kullë e sahatit? Kem arti 7, kullë e sahatit? Qëmime? Be me fjekasht e goni. A, nga këta artizanatët e... Po, për qesin e Tiranës, e ke? Qelë, që panë më gjinatë? Ma, është tip qelës Tiranës, ta mba shafutësh qelësin në gjepë, Gjefri. Po, nesër është e mërkur, po, për me shenja ju. Po, po, mundi, po, mundi. Po, unë e kam një. Në këto 30 minuta ne munduam të bënë një paradë të ngjarjeve të ditës, por ashtu sikur se thotë drejtori i Fejkov, mullari ishte i madh këtu mes nesh. Dhe Samir, Samir ti jesh popull. Ti jesh shikon mullarin, se çfarë bëhet, po përderisa ka ardhur momenti që me mullarin po merrin amerikanët, le të digjet edhe kulla e barit. Dhe bashkë me të edhe mullari. Ma unë e Gjefri, një mbërme tjetër dhe natën e mirë. Natën e mirë, nesër e mërkurë.